Do të ofrojmë pavizën e vendet e bashkimit evropian. Historik e quajti presidenti i Kosovës Hashim Thaçi momentin kur u bë i ditur rekomandimi pozitiv për plotësimin e kritereve për liberalizim të vizave. Shtoi se kanë mbetur vetëm edhe pak muaj deri te finalizimi i procesit të liberalizimit të vizave. Të gjithë njerëzit që kanë kontribuar dhe kanë marrë lajmin meritor, pra shqiptarët e Kosovës, atë cilët e kanë pritur për një kohë gjatë, edhe pse i vonuar vendimin për liberalizimin e vizave nga Komisioni Evropian. E theksoj, kjo është nuk është diçka që Bashkimi Evropian i ka falur Kosovës, apo që ka dhënë ndonjë dhuratë, është sukses, është merit e gjithë njerëzve të Kosovës. Kosova do të kalojë pas një problem edhe këta 3-4 muaj deri në përmbylljen finale të këti procesi. Presidenti Thaçi foli edhe për takimin e djeshëm që pati me homologun e ti serb Aleksandar Vučić. Tha se në muajt e ardhshëm do të kenë pengesa nga autoritetet e Serbisë, por ka shpresa për arritjen e marveshjes për fundimtare. Takimi djeshëm ka qenë prej maj shkurtin e 6 vitet e fundit, por më të them derisht maj fështiri dhe maj rani. Nuk o leht me bisedu me Serbin Aleksandar Vučić, që ende mendon që Kosova është pjesë e Serbisë. Ky pozicion i presidentit Vučić është larg realitetit, pavarësisht dallimeve të mëdha që kemi për procesin dhe vështërsive që kemi parë të patej kalueshme në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë, ende ekziston vullneti që ky proces të vazhdoj dhe në muajt e ardhshëm, so kam betur 4-6 muaj të kësaj periudhe, të arrijet marveshja finale përfundimtare historike, ajo e normalizimit të marrëdhënieve, e paqes dhe njohjes reciproke në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Thaçi shtoi se të dyja vendet duhet të sakrifikojnë për të arritur marrëveshjen përfundimtare me njohje reciproke. Duhet të sakrifikojë populizmin, zërat nacionalist, duhet që të mendojmë se nuk sillet bota rreth neve. Kur thash për sakrificë, mendoj se sakrifica më e madhe është edhe më ulë me autoritetet e Serbisë. Nuk është ndaj takimi i lezetshëm me Vučićin, aspe kur kanë tjetër pityne. Nuk është Kosova në rrezik nëse arrin marrëveshje me Serbinë. Paqes, normalitetit dhe njohjes reciproke. Kosova rrezikohet vetëm nëse nuk lëviz shpejt drejt perspektivës euroatlantike. Marrëveshja eventuale që mund të arrihet mes Kosovës dhe Serbisë do jetë një marrëveshje me bashkësinë ndërkombëtare, por si produkt i marrëveshjes lokale. Presidenti Thaçi deklaroi po ashtu se nuk po mund ta rikthejnë mbështetjen për transformimin e FSK-s në ushtri. Thaçi shtoi se në vitin 2014 ka qenë pajtueshmëria e plotë NATO-s dhe gjithë partnerëve për transformimin e FSK-s. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u pyet edhe për vrasjen e Ivanovićit. Tha se është shqetësuese që ende nuk janë identifikuar plotësisht organizatorët. U shpreh optimist që institucionet e drejtësisë së Kosovës do dalin me konkluzione të qarta për vrasjen e Oliver Ivanovićit, të cilat do të rezultojnë, siç tha, ndoshta edhe me kokdhimbje për shumë kënd në Kosovë dhe në Beograd.